Mira Kosovari janë mbetur në sheshin e Ajax në Prishtinë. Më shumë se një ndeshje futbolli për tifozërinë e zjarrit, duke të jetë ndjenja nacionale, e cila vret edhe nga prohoritë e çip, UÇK, Shqipëria etnike e të tjera. Ose nësëshme nuk është vetëm sport, është shumë nacionale, ta është një politike, po është shumë nacionale. Ose nësëshme se historia fletë vetë, historia këna hikë për ty një sot, këna me vitu bilë shumë. Êshtë datë historike, ko më majtë me gjithmonë 14-tori. Për ta përjetuar emocionin e tifozërisë kombëtares në kryeqytetin Kosovar, doli edhe i pari i komunës Shpend Ahmeti. Është tepër e rëndësishme për komunën kur dihet që gjithë Prishtina, gjithë Kosova, gjithë kombi është në edhe dhe pritnin këtë loj me padurim, prandaj nuk kishte si të mos organizohej kjo sonte. Shini qarë atmosfere, ma mirë se në stadium është bërë. Momenti kulminant për tifozët në Prishtinë ishte valvitja e flamurit kombëtar mbi stadiumin e Partizanit në Beograd. Kujdesi për flamurin kombëtar në stadiumin e Beogradit nga futbollistët tanë dhe vendimi për ndërprerjen e detyrueshme të ndeshjes shtoi edhe më shumë festë në qendër të Prishtinës. Transmetimin direkt të ndeshjes përmes ekranit të madh për mira tifoz kosovar e mundsoi Komuna e Prishtinës, Digital dhe tifozët kuqezi. Për Top Channel, Die Morina, Prishtinë.